Trying to put him in the worst mood. P1 cleaner than the church shoes. Really point to just to hurt them. All red lamps to tease them. None of these toys on lease to. Made the whole year in a week to. Main chick out of their league. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicion të ri të emisionit Dossier'D ditës drejt për drejt. Ju flasim në Radio TV Dukagjini. Është data 25 shtator, sot ditë e martë, 1:20 në vazhdim. Në këtë edicion të sotëm mbi përmbajtjen e zhvillimeve në Kosovë, në rajon, por edhe në botë që po ndodhin gjatë kësaj jave dhe gjatë ditës së sotme. Ju ftoj bashkë të ndjekim shkurtimisht disa nga titujt kryesor të edicionit të sotëm. Protesta do të ketë të shtunën, protesta do të ketë edhe nesër, por cili është arsyeja apo cilat janë arsyet që kjo protesta apo protestat e tjera nuk po sjellin rezultate? Janë përfaqësuesit e shoqërisë civile dhe njohusit e këtyre rrethanave që po flasin se pse në Kosovë përkundër protestave të shumta rezultatet janë minimale nga ato dhe pse nuk kanë efekt realisht, përkundër që e thash edhe një herë, shumë prej tyre janë realizuar në vendin tonë. Kujtojmë këtu një nga protestat e shoqërisë civile që është mbajtur kohë më parë, javë më parë, njëjtë është anuluar për shkak të mos po e themi bashkangjitjes së njerëzve dhe mos pasën efektit të duhur. Është tema kryesore e ditës së sotme, për cilët do të flasim pak minuta më vonë. Ndërkohë, Isa Mustafa harron konfliktin me vetëvendosjen dhe gjithë ato dilema dhe konflikte verbale që kanë pasur me këtë subjekt politik. Takohet me Albin Kurtin mbi 2 orë në shtëpinë e tij, pinë kafe dhe diskutojnë se çfarë kanë plan të bëjnë, çfarë kanë thënë, cili është qëllimi i tyre dhe cila është vërtet arsyeja e takimit. E kuptoni qysh në pjesën e parë të emisionit. Ndërkohë, sot do të njoftoheni edhe me një njeri të veçantë, i cili ka themeluar ose ka formuar, ka shpikur një furrë me diell solar apo me energji solare, e cila i funksionon jashtëzakonisht mirë. Një shpjegim shumë interesant dhe një shpikje shumë interesante këtij qytetari nga Kosova. Në studio të kemi drejtorin Selmanajn, deputetin e LDK-s, që do të jetë në pjesën e dytë të emisionit. Flasim edhe për takimin Isa Mustafa Albin Kurti, për dialogun, protestat, veteranët, LDK-n brenda dhe gjithçka tjetër me deputetin Selmanajn në pjesën e dytë të emisionit. Ndërkaq nga sporti është Dardan Çaka, referi i cili po sundon, po e themi në thojza, Superligën, po referon ndeshjet më të rëndësishme të mundshme në Superligë dhe derbit, por që është autoriteti i tij i cili po krijon besueshmëri tek drejtuesi i federatës dhe po delegojnë me shumë ndeshje për të. Këto dhe shumë informacione tjera minutave në vazhdim. Do të filloj me temën kryesore të ditës së sotme, që ka të bëjë me protestat, përkundër që ka traditë vendi ynë të organizimit të protestave, shumica të cilave përfundojnë pa arritur qëllimet e tyre. Pavarësisht saj, përfaqësuesit e shoqërisë civile thonë se ka ardhur koha kur qytetarët duhet të protestojnë më shumë për çështje ekonomike dhe sociale, më pak për ato politike. Protesta si mjet i demokracisë për të shprehur pakënaqësitë, fillimet i ka nga revolucioni në Amerikë. Atje arsye e protestës ishte taksa e vendosur nga Britania e Madhe ndaj kolonive, pa miratimin e këtyre të fundit. E në vendin ton, viteve të fundit, protestat janë bërë shumë të shpeshta.
Qytetarët kanë dalë shesheve të Kosovës për problemet të ndryshme, duke filluar nga vendimet e gjykatave deri te rrëzimi i pushtetit. Por jo gjithmonë e kanë arritur qëllimin e tyre. Protesta e fundit e organizuar nga shoqëria civile, përmes së cilës kërkohej shkarkimi i kryeprokurorit të shtetit Aleksandër Lumezi, ndonse u mbaj 3 herë, ajo dështoi pa arritur qëllimin që Lumezi të shkarkohej. Arton Demhasaj nga organizata Qohu thot se më shumë se kur, tash është koha që qytetarët e Kosovës të dalin në rrugë për të shprehur pakënaqësitë për të gjitha problemet. Unë menoj që ka arsye të vërteta për me organizu protesta, ndoshta jo çdo ditë, po me organizu shumë protesta për faktin që e dim se sa probleme ekzistojnë këtë shoqëni, secili sektor i kësaj shoqënie ka probleme të tilla, qoftë shëndetësi, arsim ose edhe ndërmarrjet që janë privatizuar, po edhe probleme të tilla politike, kështu që arsye për me protestu ka. Mirë, po pse nuk kanë efekt protestat? Unë menoj që institucionet tona në përgjithësi janë mësuar me protestat të tilla dhe në një farë mënyrë nuk po lejojnë përshtypje shumë protestat. Sipas Rasim Aliajt nga organizata D4D, protestat masive në Kosovë duhet të ndodhin jo vetëm për çështje politike, por edhe ekonomike. Arsye për protestuar me këtë sistem të qeverisjes dhe me këto skandale të sistemit të qeverisjes ka çdo ditë. Qytetari i Kosovës ka arsye që çdo ditë nga mëngjesi deri në mbrëmje të protestoj për kauza të caktuara, duke përfshirë edhe çështjet politike, edhe çështjet socioekonomike që marrin zhvillim ose hav në vendin tonë. Profesori i kulturës politike, Agim Zogaj, thot se mos koordinimi i opozitës ka bërë që debatet nga parlamenti të dalin në rrugë. Mos uniteti brenda opozitës në parlamentin e Kosovës krijon një hapësirë që edhe segmentet të caktuara institucionale, parlamentare, përkatësisht të qeverisë ta ndjejnë në kod zërave demokratik të qytetarëve të shprehura edhe përmes protestave. Zoga i shton se heshtja e qeverisë ndaj protestave vjen për shkak se protestat përmarrin ngjyrime politike. Pushteti nuk i merr parasysh, por e ignoron një zë të qytetarit i cili del përmes një protestes e cila është protestë e cila ka ngjyrim dhe fundament partijak, pavarësisht sa thirrët do thot në interesin nacional, në interesin e qytetarëve dhe të tjera. Nesër është planifikuar të mbahet proteste veteranëve të luftës së UÇK-s në rajonin e Pejës, në lidhje me publikimin e fundit të listave të veteranëve, që konsiderohen mashtrues, ndërsa protesta tjetër do të jetë ajo e lëvizjes vetëvendosje me 29 shtator. Protesta e thirrur nga vetëvendosje synon të kundërshtoj veprimet e fundit të presidentit Hashim Thaçi, që lidhen me fazën e fundit të dialogut me Serbinë dhe idenë e tij për korrigjim kufish. Ndërkohë, 2 liderët e partive opozitare, Sa Mustafa dhe Albin Kurti, janë takuar si dhe kanë biseduar për të koordinuar që kundërshtojnë së bashku mundësinë e prekjes së territorëve dhe si dhe për nevojën e krijimit të një qeverie të re me anë të zgjedhjeve të reja. Por në të kaluarën duhet thënë se nuk është se Kurti Mustafa kishin gjithnjë raporte të mira mes tyre. Në kronikën e vazhdim flet për raportet të kaluarës, diskutimet njëri me tjetrën dhe në fund në takimin e sotëm. Dikur ishin bashkuar në koalicionin Vlan, pastaj Mustafa për postin e kryeministrit i braktisi. Vetëvendosje me Albin Kurti në krye, udhëhiqte aksione jo miqësore ndaj Mustafas si kryeministër. Pauz një moment, ju lutem tërpo. Por ideja presidentit Hashim Thaçi për korrigjim kufish me Serbinë i bëri që të harrojnë problemet e së kaluarës e të shikojnë mundësinë e bashkëpunimit. Pas takimit që zgjati mbi 2 orë në shtëpinë e Sa Mustafës, liderët nuk u prononcuan, ata e zgjodhen Facebookun për të treguar për atë që folën në takim. Shprehëm gatishmërinë të intensifikojmë bashkëpunimin opozitar në mënyrë që degradimi i qeverisë dhe rrezikimi i territorit të ndales së më shpejt. Vlerësuan bashkërisht se Kosova, sikur më parë, ka nevojë për ndryshime. Status të ngjashëm pati edhe Kurti. Të gatshëm të koordinojmë bashkëpunimin opozitar në mënyrë që degradimi i qeverisë dhe rrezikimi i territorit të ndalen sa më shpejt.
Kosova si kur më parë ka nevojë urgjente për qeverisje të re dhe cilësore. Por pozita dhe opozita po ashtu kanë një mospajtim tjetër janë të ndarë se përket pozicionit për reformë zgjedhore, janë partitë në pushtet që thonë se është koha që tani kjo të ndodhë, ndërsa opozita thotë se është koha e zgjedhjeve të parakoshme, para se cilës duhet të bëhet edhe reforma zgjedhore. Edhe në debatin që u fol për reformën zgjedhore, opozita kërkoi zgjedhje të parakoshme. Albulena Haxhiu nga vetëvendosje tha se ngritja e kësaj teme është vetëm material për mbijetesë në pushtet. Ne si vetëvendosje nuk jemi për reformë zgjedhore në rrethana të tilla. Ne dimë që ka probleme, domethënë teknike në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, por që në rrethanat aktuale kur kemi një qeveri të pakicës, kemi një kuvend jo funksional, është komplet e papranueshme për lëvizjen vetëvendosje që kjo qeveri, ky kuvend që se ka legitimitetin aktualisht të bëjë një reformë zgjedhore. Për Haxhiun pati edhe replik. Kërkesa për zgjedhje është legjitime. Urdhoni opozitë bashkono, rrezone qeverinë dhe shkojmë në zgjedhje. Por jo vetëm të flitet për zgjedhje, të duan që të mbahen zgjedhjet, po janë të gatshëm. Sepse vetë zonja Haxhiu tregoi që janë shumë të parcializuar si opozitë. Prandaj ne s'mund ta bashkojmë tash opozitën për t'ia mundsuar që të bëhen zgjedhjet. Por partitë në pushtet thonë se tani është koha për reformën e shumë pritur. Mendoj se është koha tani që të hyhet në një proces të rishikimit substancial të kornizës ligjore dhe kushtetuese të atje në dy aspekte. Aspektet administrative, menaxheriale dhe operacionale, që do ta bëjnë sistemin zgjedhor më efektiv, më profesional, do të eliminojnë paregullësitë e vrejtura në nisma socialdemokrate ka këtë qëndrim po. Është momenti dhe duhet të ndodhë reforma zgjedhore. Por duhet të ndodhet me një vullnet edhe një herë përsëritje politik edhe në atë në të gjitha fazat, edhe në përmbajtje, por në aspektin e anës operacionale. Ndërkaq, Anita Roth nga ambasada e Zvicrës në Kosovë tha se reforma e zgjedhjeve duhet të niset në momentin kur zgjedhjet nuk janë në prag. Ndërkohë në vendin tonë sot dhe nesër do të qëndrojnë grupi i Bashkimit Evropian për të vlerësuar nga afër rezultatet e institucioneve të vendit në luftë kundër korrupsionit, proces që lidhet me liberalizimin e vizave, por njohësit e integrimeve thonë se edhe vendet që njohin Kosovën janë skeptike sa i përket mundësisë që të votojnë që vendit tonë të hiqen vizat në mes të vitit të ardhshëm. Një grup punues për vizat që vepron në kuadër të Bashkimit Evropian për 2 ditë do të qëndrojnë në Kosovë për të parë prej së afërmi punën e institucioneve të vendit sa i përket reformave në sundimin e ligjit. Kjo lidhet drejt për së drejti me heqjen e vizave për qytetarët e Kosovës. Për njohësin e integrimeve evropiane, Taulant Kryeziun, vizita e tyre në Kosovë ka të bëjë me veprimet e para në kuadër të Këshillit të Ministrave. Tani vjen një grup i ekspertëve, në atë që quhet COWEP, i cili do të analizojë për së afërmi të gjithë procesin se si ka rrjedhë dhe a janë të kënaqur me arritjet tona sa i përket procesit të liberalizimit vizave dhe këtu kryesisht duhet të në një gjë çështja e migrimit illegal dhe luftimi i krimit organizuar dhe korrupsionit janë 2 sfidat kryesore të mbetura, të cilat gjithmonë do monitorohen nga ana e Komisionit Evropian dhe këtu është ai shqetësimi më i madh i gjitha vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Ai shprehet optimist që së paku vendimarrja të përfundoj këtë vit, edhe pse sipas tij disa vende që e njohin Kosovën janë skeptike për vizat. Shtoj se institucionet shpesh herë kanë ditur ta befasojnë për të keq Bashkimin Evropian në sundimin e ligjit. Nëse shikojmë mënyrën se si kanë votu Franca, Gjermania dhe Holanda, atëherë kuptojmë edhe disponimin e këtyre vendeve anëtare sa i përket këtij procesi. Pra ende ka hezitime, së paku vendimarrja të përfundoj këtë vit, edhe pse ne kemi institucionet tona kanë ditë ta befasojnë për të keq Bashkimin Evropian duke mos respektuar atë që quhet sundimi i ligjit.
Ndërkaq, Ministrja për Integrime Evropiane, Dhurata Hoxha, ka thënë se institucionet e vendit janë përgatitur që të njoftojnë grupin e BE-s për të arriturat. Ndërkohë, komisioneri për zgjerim Johannes Han gjatë bisedës me ministrin e jashtëm Begjet Pacolli është angazhuar për përparimin e dialogut me Serbinë. Theksova rëndësinë e përparimit e dialogut me qeverinë e Serbisë, ka shkruar Han në Twitter pas takimit. Ai ka thënë se në zgjedhje gjithëbërfshirëse dhe detyrueshme do të ishte në të mirë të rajonit. Han ka shtuar se Kosova është afër liberalizimit të vizave me vendet e Schengenit, pasi Komisioni Evropian ka miratuar propozimet e tij dhe pritet një vendim final për këtë çështje. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli ka folur për listat e veteranëve mashtrues. Ai ka thënë se është sheh si enorme numrin e veteranëve të luftës që janë përfshirë në këtë proces. E turpi thotë se duhet të bie mbi mashtruesit sipas Veselit, të cilët duhet japin edhe përgjegjësi për këtë veprim. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli thotë se nuk ka mundësi që të jenë mbi 40.000 veteranë luftëtar. Unë do t'i referuar më tepër komandantëve të luftës, zona operative dhe komandantit përgjithshëm i cili ka folur me atë. Unë nuk do të flas për numra. Unë ju besoj më tepër atyre të cilët e kanë pasur përgjegjësinë komanduese. Dhe ata ka statistika. Kemi statistika në vitin 1999 pas përfundimit të luftës periudhën e transformimit. Pikërisht tani po bën 90 vite. Shtatorin e 99-ës, kur ka dalë trupa kryqës Kosovës, kemi pasur një listë. Një të kohë kanë organizatet e veteranëve, kanë zonat operative, pastaj për fat mirë jemi shumë luftëtarë që kemi qenë në atë ku jemi edhe tash. Mirë, por nuk janë Ky numër është i madh. Ai thotë se ushtarët e vërtet nuk duhet të ndihen keq me emrat që së fundmi janë publikuar, por thotë se të turpëruar duhet të ndihen mashtruesit. Luftëtarët e vërtet që janë të ushtrisë ligjore të Kosovës, nuk duhet të ndihen veten fare cënuar. Pjesa e cila mund të jetë manipuluese, ata duhet të turpërohen. Nuk është statusi i luftëtarit ai i cili zgjidh problemet sociale të qytetarëve tonë. O zhvillimi ekonomik ai i cili e zgjidh, o perspektiva, për arsye se statusi sociale në shumicën e rasteve janë penë zhvillimit ekonomik, edhe atyre familjeve të cilat ngaren për një statusi social. Ne duhet të mendojmë mënyrë më pozitive në këtë drejtim, luftëtarët mos cënohen, mos preken, ata cilët kanë abuzuar do të marrin përgjigjën e merituar, por askush edhe ata që të abuzojnë me këtë situatë, e cila nuk është shumë pozitive, do të marrin ata përgjigjen e merituar nga qytetarët tanë. Kosova ka luftuar e tëra në luftë, të gjithë kanë qenë shpirimtarë, por luftëtarët të shtirimtarët të Kosovës nuk janë ky numër i cili është. Kryetari i Kuvendit thotë se temat e statusit të luftëtarit të lirisë nuk duhet të bëhen temë dhe mos të abuzohet. Delegacioni i Kosovës në Shtetet Bashkuara të Amerikës i prirë nga presidenti Hashim Thaçi është takuar sot me sekretarin e përgjithshëm të Organizatës për Bashkëpunimin Islamik Yusuf bin Ahmad Obi dhe në të kaluarën ka mbështetur Republikën e Kosovës në shtimin e njojeve dhe ndërsimin e organizatat ndërkombëtare. Presim vazhdimin e mbështetjes tuaj si në procesin e njojeve, por edhe në integrimet e tjera në Interpol dhe organizata të rëndësishme, ka thënë presidenti Thaçi, ose saktësisht i ka thënë sekretarit të Organizatës Islamike për atë që është takuar sot në New York. Këtë pjesë të parë të emisionit Dossier'D ditës do të vazhdojmë me disa nga storit që lidhen me problemet që kanë qytetarët dhe të cilat i adresojnë në zyrën ankesave në Radio TV Dukagjini. Flasim për fshatin Blinaj të komunës së Lepjanit, të cilët banorët e saj kanë probleme të mëdha me ujërat e zeza që rrjedhin në lumin e fshatit, përveç që kanë vite duke u përballur me rrjetin e bllokuar të kanalizimit. Para 2 muajsh, komuna ka instaluar kanalizimin e fshatit, rreze duke i bërë këto ujëra dhe të kullohen pikërisht në lumin Blinaj, të cilët banorët thonë që kanë një të lashë shtesë me këtë veprim. Qerim Vunici, banori fshatit Blinaj, ka 2 muaj që vështirë kalon në për rrugën e fshatit. Thot se i gjithë fshati po kundërmon erë të keqe, nga dita kur në përrojnë që kalon për gjatë rrugës, derdhen ujërat e zeza të fshatit Reze. Fshati Leletic ose Reze
është një 2-3 kilometra prej këtu, e ka lidh kanalizimin në një pru që s'ka ujë. Ky pru vjen përmes shtëpia 17 shtëpia janë, ky vjen në praburne. Ky veprim i komunës është i pakapshëm për Mehmet Jasharin. Ai thotë se në vend se të zgjidhin problemin për kanalizimin e fshatit, i cili ka vite që është bllokuar, komuna me këtë projekt ka helmuar tokën e fshatit. Nështë 100 vite më nuk pasruhet kjo tokë. Kështu që është pa imagjinueshme çfarë kundërmimi e erës është këtu në mramje sidomos, ose kur fryn era. Ai thotë se rrjedhja ujrave të zeza ka ndotur ujin e puseve, të cilin më nuk po mundën ta shfrytëzojnë për pije. Kam bën analizat e pusit që përdoren ujë për pije dhe ka dalë se është ujë i papishëm. Ata kanë bën institutin kombëtar shëndetësisë, më thonë ju ndaj laborator diçka që s'ka vlerë. E sipas zëdhënësës në komunën e Lipjanit, Bukurie Zejnullahu, në të njëjtin lumë derdhen edhe ujrat e zeza të Blinajës. Ajo shtoi se brenda vitit do të fillojë ndërtimi i kolektorit për ujrat e zeza të këtyre fshatrave. Komuna e Lipjanit gjatë këtij viti ka ndërtuar kanalizimin në fshatin Reze, ku momentalisht ujrat e zeza kullohen në lumën e fshatit Blinaj, në të cilin lumë po ashtu rrjedhin ujrat e zeza të vetë fshatit. Komuna gjatë këtij viti do të fillojë realizimin e projektit për ndërtimin e kolektorit të ujrave të zeza, që lidh fshatin Blinaj, Reze dhe Magure. Zejnullahu shtoi se komuna her pas here ka intervenuar në rehabilitimin e kanalizimit të fshatit, në të cilin me njoftimin e banorëve do të intervenojë përsëri. Falë idesë së tij dhe krijimit, një qytetar nga Skenderaj po shpenzon më pak energji elektrike në shtëpinë e tij. Avdullah Mziu ka krijuar furrë me energji solare, por kjo nuk është pajisja e tij e vetme që përdor me këtë energji. Fizikanti nga Skenderaji, Avdullah Mziu, e shfrytëzon çdo ditë energjinë solare termike për nevojat e tij të përditshme. Ati u dëshën vetëm 3 ditë që të krijonte një furrë, e cila tashmë i ndihmon të shpenzojë më pak. Duke përdorur vetëm disa elemente, ai e krijoi këtë pajisje efektive. Sistemi është sistem solar termik i cili bën fokusimin e rrezeve përmes materialeve të cilat janë reflektuese, siç është materiali i nitrat argjentit, i cili është i pranshëm për reflektim. Dhe fokusimi i rrezeve komandohet në mënyrë elektronike përmes mjeteve elektronike, të cilat e komandojnë nëpërmes senzorëve, fotosenzorëve dhe mjeteve të tjera të cilat përcjellin pikën e reflektimit. Përmes energjisë solare termike, e cila bie direkt mbi nitratet e argjentit, ushqimi dhe pijet përgatiten më shpejt. Kjo pjesa e përmeshme është pjesa ku ngrohet, dhe më thonë ku mund të pjeket diçka, ose mund të nxehet diçka që varësisht prej kërkesave tona. Ai thotë se sipërfaqja e furrës ka energji 1 kW ose 1000 W. Sipas llogaritjeve të tij, nëse do përdorej ky sistem në çdo familje, atëherë shpenzimet e tyre do uleshin dukshëm. Sipas llogaritjeve që i kanë bërë, për shembull, nëse çdo familje shqiptare, që janë pavarësisht 400.000 familje në Kosovë, llogaritë kanë 1 kW kursimi rrymës elektrike, i bën që 400 MW keku do të prodhojë më pak energji elektrike nëse përdor çdo familje këtë sistem. Të gjitha këto pajisje, sipas tij, janë ndër mundësitë më të mira edhe për ruajtjen e ambientit. Atërish një nga shpiket e zotit Mziu, të cilat ai thotë që nuk do ndalet, do të ketë edhe të tjera që do t'i sjell, por që duhet të jenë më të përdorueshme edhe nga të tjerat për të ulur kostën e energjisë elektrike. Vazhdojmë me të tjera informacione në këtë pjesë të parë të emisionit. Studenti i Fakultetit të Mjekësisë, 23 vjeçari Onair Media nga komuna e Orekës, nuk ka arritur dje të përfundojë provimin që kishte në lëndën e ginekologjisë pas një sulmi kardiak dhe ka ndruar jetë. Lajmin për Telegrafin e ka konfirmuar drejtoresha e klinikës së ginekologjisë në QKK Mirvete Paqarada. Dje ka hyrë në provim dhe Onair ka hyrë në pjesën praktike të provimit të cilën ka kaluar pasi ka dalë nga asistenti i lëndës. Ai derisa ka qenë duke ju treguar kolegëve se ka kaluar pjesën praktike, është rrëzuar në tokë, ka konfirmuar Paqarada.
Ndërkohë, një zjarr ka rënë në një lokal në Prishtinë, i cili ka qenë pra lokal një më të njohur në kryeqytet dhe ka dëmtuar pronat të tjera në afërsi të këtij lokali. Policia nuk ka dhënë detaje, ndërkaq nuk dihet ende se si ka mundur të vijë deri te ky zjarr i rënë në orët e pasmesnatës. Një lokal në rrugën Recep Luci në orët e para të së martës është kapluar nga zjarri. Për rastin ka folur edhe policia, por nuk ka dhënë detaje se si ka ndodhur e gjithë kjo. Mbrëm pas mesnata rreth orës 1:15 është raportuar për një zjarr në rrugën Recep Luci në Prishtinë. Njësitet policore kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe është konstatuar se bëhet fjalë për një zjarr brenda në një lokal. Për shkaqe sigurie ka pasur evakuim të përkohshëm të qytetarëve afër lokacionit të incidentit. Është njoftuar prokurori dhe rasti është duke u hetuar nga njësitet kompetente. Mirë po, zjarri ka prekur edhe pronat të tjera në afërsi të lokalit. Më së vështiri e kishte kaluar 80 vjeçarja Drita Vokshi Begraqa, e cila jeton e vetme. Ajo rrëfen ngjarjen e mbrëmshme. Ndërkashtoi se nuk e di si do t'ja bëj për t'i rikuperuar dëmet. Mram u boni një aksident mjaft i madh, po mas i pështuam banorët. Ajo mirë. Më kanë bo mjaft dame, që i tregova qarapat zion, po, te pija, te krejt, me mure, me krejt, me gjitha, mbaj nuk hijet, zi është bubanja. Gjamat e balkonit janë thy, janë qa, ato të binë tashti. Kështu që unë s'ko mundësimi ndreq. Es me pastru nuk mujë se jam sakat, jam handicap. Radio Televizioni Dukagjini ka tentuar të marrë një përgjigje edhe nga pronari lokali tashmë të dikur, por kjo ka qenë e pamundur. Është një kronikë në përfundim të kësaj pjese të parë për krahime të mëdha nga institucionet përmes një proteste ka kërkuar edhe shoqatet të shurdhërve. Atyre është dhënë premtim se do të merren parasysh kërkesat e tyre të cilat janë parashtruar sot në këtë protestë. Shoqata kosovare e të shurdhërve ka mbajtur protestë para Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, si edhe para Qeverisë së Kosovës. Përfaqësuesit e shoqatës kërkuan nga institucionet që të kenë përkrahje për këtë kategori. Në bazë të raporteve që i kemi ne, që i kemi bo me zyrën e qeverisjes të mirë dhe me shoqatën kosovare të shurdhëve, 98% e personat të shurdhë që mbarojnë shkollimin e mesëm janë, do të dalin se janë alfabet, pra nuk din shkrim lexim. Ne kemi edhe të nënshkruar një marrëveshje mirëkuptimi me Ministrinë e Arsimit në vitin 2013, ku thuhet që 8 asistent klase dhe 2 instruktor gjuhës shenjave duhet të punësohen, deri tash kemi vetëm një instruktor të punësuar. Pra qëllimi është që fëmijët dalin nga shkolla dhe din shkrim lexim. Po ashtu kërkesa tjetër është edhe punësimi i personat të shurdhër, sepse është me rëndësi shumë të madhe për familjet e tyre punësimi, edukimi mirëfillt, edukimi cilësor, edhe qasja nëpërmjet shërbimeve cilësore të interpretëve të gjuhës shenjave. Për të folur me ta, doli këshilltari i kryeministrit Halil Matoshi. Ai u dha premtim se do të angazhohen më shumë për ta. Kryeministri është në udhëtim zyrtar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kështu që mas një javë përkatësisht 10 ditëve ai do të kthehet në vend, edhe ne do t'ju presim prapë një delegacion t'juvin. Ju mundi me na shtru kërkesat, qoftë me shkrim, qoftë që i keni, edhe na do t'i shqyrtojmë seriozisht. Sepse secila kategori ka. Kjo është kronika e fundit për këtë pjesë të parë të emisionit Dossier'D ditës. Unë ju paralajmëroj që vetëm pas pak minutash këtu në studio biseda me deputetin Drejton Selmanaj, deputetin e LDK-s, mbi zhvillimet aktuale politike në vend dhe qëndrimet e reja të LDK-s, karshi idesë për mocion të rrezimit qeverisë dhe mos përkrahjen e protestës që mbat të shtunën, organizuar nga lëvizja vetëvendosje dhe një takim sot Kurti Mustafa. Kthehemi pas pak.
Me një kontratë postpaid, deri në 9 antarë të grupit përfitojnë internet dhe komunikim falas. Çdo rimbushje nga i cili do antar i gjithë grupit përfiton internet falas. Fol pa pare. Fala është e Kosovës. Ky është Artani. Artanin e ka dënuar gjykata me 3 vite burgim, sepse ka vjedhur bankën e qytetit. Ndërsa ky është Dreni. Edhe Drenin gjykata ka dënuar me burgim, me që ka vjedhur rrymën elektrike, duke dëmtuar jetin dhe duke dëmtuar gjetën e fqinjve të vet. Vjedhja e rrymës është krim si çdo vjedhje tjetër. Andaj, mbroje rrymën tënde dhe lajmëro keqpërdoruesit. Mos lejo që pa përgjegjësia e tyre të rrisë faturën tënde. Ekskluzivisht në kujtesa. Shumë mundësi për me përtri diçka në shtëpi. Ofertë deri më 1 tetor në Gama Electronics. Fiksë Samsung nga 99 euro në 75 euro. Hekur Bosch nga 26 euro në 21 euro. Toaster First nga 46 euro në 34 euro. Juicer Bosch nga 109 euro në 93 euro. Për më shumë oferta, vizitoni faqen e Gama Electronics në Facebook. Gama Electronics në çdo shtëpi. Në fillim, lind ideja. Pastaj duhet të bësh hapat e parë, që padyshim nuk është e lehtë. Kur ke idenë, duhet të kesh qëllimin. E qëllimi është hapi tjetër për të formsuar të ardhmen. Që ta bësh idenë të dukshme, duhet të veprosh duke pasur kurajë, që të kalosh çdo sfidë. Kurajo vlerësohet si cilësia e parë njerëzore, që garanton tjerët për fjalën e dhënë, që të ndihen të sigurt në vendin ku do të jetojnë dhe krijojnë familje. Kur nuk bën të ndalësh, duhet t'i respektosh ata që t'i kanë besuar dhe kur mos t'i shkënjesh. Është përgjegjësi ta mbash fjalën dhe ta arrish në kohë. Unë mbaj fjalën dhe garantoj për të. Kaua, shtëpia juaj. Malet madhështore që më kanë përqafuar. Pyjet të cilat kanë rrëfyer përrallat që kanë rritur brezat. Burimet që kanë ushqyer zemrat e të dashuruarve. Rrugët që thurin premtimet për mundësitë e reja të së ardhmes. Ky është Dukagjini Apartments. Vendi që ndërton folete i bën shtëpi. Vendi ku unë po kthehem përsëri. Dukagjini Apartments. Zgjidhje për tërë jetën. Ciao Berto, ka shumë zgjidhje të mira. Dyert dritare, kushina, tavolina. Ngjyra, plot jetë mbush një shtëpi. Me karrika, sofa, qeni rehati. Mobile, elegante të bukura, plot stile. Dizajne moderne, unike. Ciao Nico. Ciao moderno. Ciao elegante. Ciao Berto.
ETC, një vend i besueshëm për familjen tuaj. Oferta, zgjedhje e cilësi. ETC, krejt i ki. Prindrit e din, buzëqeshja e bebës së tyre ka super fuqi. Mirë po superheroi tyre i vogël ka armiq, njoftohje sezonale e lek krejt shtëpinë pa gjumë. Prindrit janë në dilemë. Ajo shishe frigorifer kur është hap? Prindër, mbahuni, tani ka zgjidhje. Qeska me paracetamol apo ibuprofen për mbanje dozë të vetme. Është praktike se nuk e çon pjesën tjetër të medikamentit dëm. Qeset me dozë të vetme, Dolokits dhe Albadol, risi nga 3 farm, për shëndetin tuaj. Në lidhje me veprimin dhe efektet anësore të mundshme, lexoni fletëzimin dhe konsultoni me mjekun ose farmacistin tuaj. E kthehemi drejt për drejt në dosierën e ditës. Është pjesa e dytë e emisionit, biseda në studio me deputetin e LDK-s Driton Selmanaj. Mirëmbrëma zoti Selmanaj, mirë se erdhët sonte në studio. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Po nisemi takimin e fundit, Kurti Mustafa i konfirmuar, i raportuar disa orë më herët se çfarë është kjo përpjekje e opozitës sipas jush zoti Selmanaj. Në fakt kjo është takimi i disat me radhë, nuk është takimi i parë që nga ardhja e zotit Mustafa nga qëndrimi i tij në Gjermani për nevojën e rehabilitimit fizik të shëndetit të tij. Ka pas disa takime me zotin Kurti, dhe jo vetëm me zotin Kurti, por me disa lider tjerë të partive politike në Kosovë. Dhe tashti kanë filluar të intensifikohen paksa, për shkak të zhvillimeve politike në Kosovë. Përfshirë këtu edhe nivelin shumë abuziv që qeveria e Kosovës po qeverisë me vendin, me paran publike, me gjithë shka që lidhet me qeverisën në Kosovë. Dhe nga ana tjetër, situata lidhur me aventurën e rrezikshme që presidenti vendit e ka shtitëm Kosovën në pazare politike të kufive të saj. Dhe tash, nevoja për akordancë, nevoja për bisedime, del edhe gjithnjë më tepër dhe rritet. Dhe në këtë funksion, unë besoj që edhe sot takimi sot që më ka qenë në këtë funksion, ka nevojë për një bashkërendim të partive politike opozitare, ka nevojë për një parafrim edhe qëndrimeve, por edhe shfrytëzimit të instrumenteve për të reagu. Me lëvizjen vetëvendosje besoj keni pa dhe muajt fundit edhe në brenda seanca plenare kemi një dakordim se si të sillemi brenda Kuvendit të Kosovës. Dhe për LDK-n, kushdo që është ose është i vendosur në qëndrimet për mbrojtjen e integritetin dhe sovranitetin e vendit, por edhe për ndalu qeverisën abuzive në Kosovë, ka dyert e hapura dhe mund bisedohet në çdo situatë. Po mirë, a ka parafrim, mendoni se për këto qëndrime që përmendet ka pajtojshmëri që di kundërshtoni, por shihni një parafrim këtyre dy subjekteve të opozitës, ka 2 ose 3 herë që vetëvendosje se përmend publikisht bashkëpunimin me LDK-n, tashmë këto takimet që po i konfirmonin, nga ana tjetër nuk është që pozicionet shihen që janë për aftë, kemi protestën që në cilën ju nuk e përkrahni. Është e rëndësishme, ne nuk e kundërshtojmë protestën. Ne nuk e përkrahim parim që në këtë fazë duhet protestuar, por LDK-ja ka dhënë qëndrimin e saj që LDK nuk i përjashton protestat nëse vjen situata për të mbrojtë një kauz tonën politike ose shtetin e Kosovës. Ne po vlerësojmë që akoma nuk janë shtjerë gjitha instrumentet kushtetuese që kemi brenda Kuvendit të Kosovës. Dhe jo vetëm brenda Kuvendit të Kosovës, por përgjithësi jetën politike dhe institucionale. Dhe më pas, nëse vendosen për të dalë në rrugë, atëherë kemi problem që të kthehemi më pas në institucione, sepse s'ka sens. Vlerësimi jonë është ne të presim edhe pak, të shohim se të konsumojmë gjitha mundësitë që i kemi kushtetuese brenda Kuvendit të Kosovës dhe më pas të mendojmë edhe për instrumentat për dalë në rrugë. Tashti, dikush po e lidh po pse në të kaluarën kanë protestuar partitë opozitare. E vërteta ka qenë që ka qenë realitet krejt ndryshe, sepse partitë politike në pushtet në atë kohë kanë pas më tepër se 2/3 e votave. Dhe mundësitë për me marrë vendime abuzive, them kushtimisht, përkundër që vlerësimi im ka qenë që kanë qenë të gatshme për të marrë vendime drejta, po mundësia për të dalë brenda institucioneve ka qenë e pamundur, sepse kanë pas shumë pak vota. Ne sot i kemi dikun mbi 57-58 vota, aty sillen. Dhe asnjë vendim i rëndësishëm Kuvend të Kosovës, i cili duhet kaloj me 2/3 e vota, nuk mund të kaloj pa LDK-n dhe pa vetëvendosjen, dhe ne po konsiderojmë që kemi kapacitetin ton kushtetues që ndalim çdo nismë të keqe për Kosovën, po kjo s'do me thonë që ne vjen në situatë të bllokadës çfarë po na ndodh sot me Kuvendin e Kosovës, të cilët në diskursin publik e kanë që kufit e Kosovës nuk janë pazar, por nga ana tjetër veprojnë ndryshe, sepse janë të gatshëm vinë kuvend dhe ta
miratojnë një rezolutë si ndalon pazarin e këtyre kufive, më pas neve mund na sjellin situatat edhe që dalim rrugë. Por për këtë fazë ne kemi vlerësuar që kjo nuk është e nevojshme. Nga ana tjetër po është e vërtet, ka një intensitet të shtuar të komunikimit edhe mes shefave të grupeve parlamentare respektive, mes zotit Hoti, zotit Konjufca, po edhe zotit Sejdiu, Dardan Sejdiut, por edhe në kontekstin tjetër, edhe në rrafshin tjetër të liderëve politik, zotit Mustafa dhe zotit Kurti. Dhe përderisa jemi në frekuenca dikun të ngjashme rreth tematikave të tilla, unë mendoj që nevoja për bashkërendim më të tjeshëm del si domosdoshmëri, sepse përballë nesh kemi një nomenklaturë politike të cilët duket sikur abuzimin me mbështetjes janë problem. Domosdoshmëri ka qenë çdo herë realisht bashkimi i opozitës, kemi edhe rastin e Vlanit atë kohë, pastaj prishin ajo se çfarë ka ndodhur pas saj mes LDK-s dhe vetëvendosjes, konfliktet, koktej Molotovi, vetura, eskorta dhe gjithçka tjetër. Besoni që pas gjithë kësaj ka një vend për bashkëpunim, me që sot janë takuar zoti Mustafa dhe Kurti, i bie që ja ka falur me gjasë zoti Mustafa atë çfarë ka ndodhur. Apo kështu ndodh politik, E para për çështjen e Vlanit ka shpjegim, por besoj që tashmë i takon historisë, një vendim i një gjykimit gjykatës kushtetuese ka prish koalicionin Vlan atkoh, sepse LDK-ja edhe pse ishte partia më e madhe asoj kohe. Kisha fjalën nisi nga aty, reagimi, akuzat, sulmet ndaj LDK-s nga vetëvendosja. Po veç po flas për pozicionin e LDK-s karshi subjekteve të tjera ose seriozitetin që LDK dëshmon karshi partnerëve të tjerë politik. Në atë kohë, një gjykim i gjykatës kushtetuese prishi gjithçka, sepse edhe pse ishte partia më e madhe politike LDK-ja, ja dha kryeministrin zotit Haradinaj me 8%, por kur erëzon me gjykim i gjykatës kushtetuese Isa Mustafa nga kreu i Kuvendit të Kosovës, zoti Haradinaj nuk ishte i gatshëm që të hynte në riaranxhime të reja, sepse ishte domosdoshmëri, pa ai nuk dëshironte dhe në fakt mendoj që Vlanin e ka prishur AK-ja. Megjithatë tash po flasim, po ka ndodhur një proces tjetër, sjellje të jashtëzakonisht pahishme, situata të caktuar të dënueshme, ku janë sulmuar institucionet, ose sulmuar kryeministri i vendit, ose sulmuar shtëpia e tij, ose sulmuar eskorta e tij, ose sulmuar ai fizikisht me sprej në sy nga vetë zoti Kurti mbrana Kuvendit të Kosovës. Por ky është realiteti politik, këto s'mund t'i mshefim ne. Por për LDK-n është e rëndësishme që kushdo që në një situatë caktuar reflekton për veprimet e tyre negative që i kanë bërë një kohë. Dhe kur ne e vlerësojmë që interesi i shtetit është në pikpyetje, dhe them ose sovraniteti dhe integriteti i shtetit është në pikpyetje, atëherë ne i lëm mërit, zilit, inatës dhe më pas. Selmane është kërkuar nga ju që një kërkim falje vetëvendosjes tjetë paraprakisht para çdo takimi. A besoni që është dashur të kërkoj falje zoti Kurti para takimit dhe është dashur zoti Mustafa të takohet me zotin Kurti realisht pa një kërkim falje publike për atë çfarë ka ndodhur, ka rrezikuar jetën e tij? Tash është kërkim faljes, mendoj që është kategori morale dhe mirë do të ishte ta bënte zoti Kurti sepse veprimet e tij kanë qenë të papranueshme. Por në raport me LDK-n duhet të thënë këtë, nuk është vetëm vetëvendosja ka qenë jo korrekte ose them e ashpër, qoftë në gjuhë, qoftë në çdo aspekt. Pothuajse gjitha këto parti tjera politike, edhe PDK-ja, PDK-n po mos flasim për PDK-n, jo vetëm me gjuhë, po ata nuk kanë zgjedhur mjet për ta luftuar LDK-n. Më pas edhe AK-ja dhe nisme, nuk është diskursi i tyre në të kaluarën, sa kanë qenë pjesë e PDK-s ose pjesë e matematikave tjera të politikës, kanë qenë pothuajse çastja, gjuha, sjellja ka qenë tërësisht e keqe ndaj LDK-s. Por ajo që është e mirë për LDK-n është partitë politike gjitha pothuajse sot, nëse shkon dhe i pyet në mënyrë të veçantë se cila ka dëshirë me qeverisë me LDK-n dhe se cila e shef LDK-n partnerë të mundshme. Dhe kjo për LDK-n ka me rëndësi. LDK-ja është konsistente, është parti institucionaliste, fal edhe kur duhet fal, për interesat e shtetit edhe duhet të bën ato. Po mos harroni dikur LDK-n dhe Ibrahim Rgovën, zoti tha që quhen të antikombëtar, duhet dënu, madje me titull edhe më abuziv, por sot shkon edhe për ditëlindje të presidentit Rgova për së vdekur i shkon te vorri aty gati praptohet para vorrit të tij. Dhe i kemi parë gjitha këto skena, por kushdo që reflekton në një fazë saktuar, çfarë besoj edhe zoti Kurti tashmë duket sikur ka reflektuar, duket sikur lëvizja vetëvendosje e ka kuptuar që partneri vetëm serioz për konsolidimin e shtetit të Kosovës është LDK-ja dhe ju e keni pa që nuk po shkon Isa Mustafa të shtëpia e tij, po po shkon ai te zoti Mustafa dhe këta unë mund ta kuptoj si një lloj pendimi paralele me mesazhet e Kurtit që po të rreçni. La përshtypje kjo kur thotë që praptohet para varrit.
të rrugovës, apo praptohet Kurti para Isa Mustafës për qëllimet e tij politike të tij ose kauza e opozitës këtë rast? Sepse ju tërheqët të paralele, ka bërë këtë PDK-ja, ka bërë këtë thashje në fund ka shkuar në fakt unë e mora vetëm si analogji për thonë që mos befasohi shumë pse njerëz sot në një situatë caktune kanë sjellë gatje armiqësore ndaj LDK-s, krejtësisht pa kuptim, krejtësisht të dëmshme edhe për vendin, dhe në një situatë caktuar vinë dhe sikur petohen. Shkojnë edhe të vorri i president Rugova ose vinë tek LDK-ja. Ne dim zoti Haradinaj çfarë i thoshte kryeministit Mustafa sa ishte në pushtet. Fjalët më tulta të mundshme, por kur erdh në Gutej, cili po shkon para faqja para Haradinajt te shtëpia e zotit Mustafa për ta vizituar, është mirë me shëndet apo jo. Po për LDK-n, përsëri po e them, për LDK-n është e rëndësishme që LDK-ja vazhdon të jetë konsistente në qëndrimin e saj, po del që e kaluara dhe sotmja e saj është në të mirë të vendit, në të mirë të interesat të shtetit, të tjerët sillen dhe dikur s'kançare pa gravitu rreth LDK-s. Dhe kjo duhet përshëndetet. Unë nuk befasom hiç edhe nëse dikush nga njerëzit që sot nuk ka shkuar akoma te vorri president Rugova, ose nuk ka përqafuar vlerat e LDK-s, nesër mund ta bëj atë. Sepse me kohën... Ju besojnë që gjithçka sillet rreth LDK-s? Unë mendoj që nga viti 1999 dhe deri sot forcë graviteti në jetën tonë politike në Kosovë është Lidhja Demokratike e Kosovës. Të tjerat janë sillen rreth orbitës së caktuar, por janë elemente të cilat dikun këtë forcë gravitetit pse aktiviteti i saj politik, qëndrueshmëria, konsistenca dhe kontributi i saj për Kosovën. Që nga viti 1990 unë mendoj që nuk ka ndodhur asnjë proces politik në Kosovë pa LDK-n, dhe s'ka për të ndodhur dhe për një kohë gjatë nuk ka për të ndodhur pa LDK-n. Të tjerët janë, sepse po flas unë kështu, jo pse unë jam pjesë e LDK-s, po të vetmën parti politike të organizuar në Kosovë shoh LDK-n si parti politike. Të tjerat i shoh ose në rrugë të mirë për të bërë parti politike, ose i shoh banda me logjikë kriminale qeverisë. Konsistenca politike megjithatë nuk është krejtësisht e qëndrueshme. Kemi parë votimin e presidentit thashë në kuvend, pastaj mosnjohja e tij, tash refuzimi i kësaj çësje që po bën te një njeriu të cilin ju e mundsuat dhe e bëhet president. Po tash çfarë konsistencë është fjala zoti Selmani këtë rast? Për respektin e marrëveshjes politike. Ka nënshkruar marrëveshje politike dhe ka respektu. PDK-ja i shkelet marrëveshje. Rrëzoi Isa Mustafa në momentin kur e zgjedhi problemin e Hashim Thaqit. Dhe shifni, gjatë kohës ai ishte kryeministër zoti Mustafa. Asnjë lëvizje rreth ndryshimit kufive ose këtu në pazarë s'ka ndodhur në atë kohë. Pse? Sepse zoti Thaqi filloi ta sheh veten në margjinat e jetës politike. Filloi LDK-ja në fakt për herë të parë në historinë e saj pas lufte ta merr qeverisjen në dorë të vendit. Dhe tashti Hashim Thaqi duke e parë si një person i cili këtë karriera e tij politike është për protagonizëm individual, filloi të defaktorizohet. Dhe çfarë bëri? Shkeli marrëveshjen, rrëzoi Isa Mustafën dhe shifni sot çfarë bën. Ku është kryeministri Haradinaj? Qoftë për iniciativën për gjykatën speciale, qoftë për arrestimin e gjulinistave, qoftë për kufi tashmë, zoti Haradinaj ose nuk din fare asgjë, ose është margjinat vendimarrjes politike në Kosovë. Dhe prandaj LDK-ja çfarë ka bërë? Ka respektuar marrëveshje politike dhe unë mendoj që prandaj edhe të tjerët vrapojnë mas LDK-s që të bëjnë koalicion me LDK-n. Pse? Me LDK në momentin kur mirë është vesh. Dhe qeverisësh bazë marrëveshjes. Ne kemi qeverisë, po ju kujtoj edhe këtë, përkundër unë s'kam qenë pjesë saj. LDK-ja ka duru kryeministra si Agim Çeku e Bajram Kusumi vetëm për të respektuar marrëveshjen me AAK-n. Marrëveshja me AAK-n ka qenë se zoti Haradinaj të jetë kryeministër. Kur ka shkuar në Hag, s'ka pas kuptim më marrëveshja që të vazhdojë më tutje sepse zoti Haradinaj shkoi në Hag. Ne kemi thënë tjera zoti Selmani, nuk kemi mujt me lëvizje dhe pa e pyet pak Onikun atë kohë që ka pas fuqi të plot në administratë. Jo, për çështjen e koalicionit, qeverisë dhe kush vendoset kryeministër, kemi mujt ta bëjmë vetë atë. Jo, nuk keni mujt ta bëjmë vetë sepse ka vendosur dikush tjetër kryeministër, Dini Agim Çekun, pastaj Bajram Kusumin. Po në ndërhyrjen ndërkombëtare ka qenë e madh, ju keni qenë aktiv në shoqërinë civile atë kohë. Roli i ndërkombëtar një 2005 me tash. Unë çka po marr si referencë? Gatishmërinë ose seriozitetin që LDK i kushton marrëveshje politike, sepse nuk mund të kuptohet ndryshe Fidan integritetin një parti politike. Pse mund ta vlerësonte një parti politik që ka integritet? E para është qëndrimi i saj konstante politike dhe respektimi i marrëveshjeve politike. Nuk kemi instrument tjetër që ne i bindim njerëzit që ne jemi parti politike serioze. Po mira, duhet të ndryshoj çështja LDK ka shi këtyre njerëzve, këtyre partnerëve, qoftë që përmendet se respektohet marrëveshja, qoftë akuzojnë, qoftë sulmojnë. Cila do të jetë çështja? Unë kam një përshtypje zoti Selmani duke njohur edhe më herët që ju
nuk jeni edhe fort i kënaqur që zotë Mustafa po i bën këto takime kësaj pa pas paraprakisht një kërkesë për ndryshim qëndrime këtyre partive që tash po e kërkojnë, siç po thonë ju, atë dorën tuaj që të jenë bashkë. Jo, shiveti, Fidan, po të kishën parti tjera politike, po të mos ishte ky treg politik, kjo ofertë politike, vërtet kërkesa ime personale do të ishte që me këta mos takoheshin fare. As me vetëvendosin, as me PDK-n, as me AK-n, as me NIS. Kemi qeverisë situata caktune, kanë qeverinë situata caktune, janë të dëmshëm për vendin, janë dëshmu të dëmshëm për vendin. Në raport me LDK-n janë treguar jo korrekt, jo konsistent, shpesh të dëmshëm, shpesh të shkatrues, me tendenca shkatruese për LDK-n, por sistemi jon kushtetues, sistemi jon politik të detyron që ti me këtë treg politik të operosh. LDK është para dy situata. O të lërë politikën krejt dhe tërhiqet krejt, e që menojën do të ishte dëmi më i madh që mund të shkaktojë Kosovës, o të zgjedh njërin nga partnerët këtu. Dhe tash ne do as LDK s'ka zgjidhje, sikurse që nuk kanë zgjidhje këto partitë e tjera, çfarë vrapojnë mes LDK-s, që thotë kështu. Jo, këta nëse bën bashkë, mund bëhen edhe bashkë. Po, edhe bashkë për qeverisë, pani edhe vetëvendosja kështu shumë radhë. Edhe pse nëse shikohet në origjinë, pothuajse origjinën e njëjtë kanë të gjitha bashkë. Kam thonë disa herë, në Kosovë ka ekzistuar që nga fillimi në historinë tonë politike dy shkolla them të mendimit politik. LPK-ja në një anë dhe LDK-ja në një anë. LDK-ja vazhdon të jetë parti politike, e transformuar nga një lëvizje, ndërkohë produktet e LPK-s janë PDK-ja, AK-ja, nisma dhe vetëvendosja. Shkollët mendimit, bazën e tyre ideologjike kanë tek LPK-ja. Edhe vetëvendosja? Edhe vetëvendosja, absolutisht po. Absolutisht po, sepse shumica e njerëzve të cilët kanë qenë LPK sot janë aktivistat më shumë në lëvizjen vetëvendosje ose prind të këtyre. Pothuajse shumica prej tyre ishin në LPK. Besoni që është transferuar jo, ka veç çaja logjik, çaja ideologji e njëjtë për LPK-s dhe në është një nga variacionet e dalën nga LPK-ja, por të avancuara tashmë. Ka djem të ri, vajza të reja, të cilat janë shkolluara, dhe unë mendoj që tash po prosperojnë edhe idetë tashmë edhe ideologjikisht po profilizohen, ka ide qarta çfarë po doin. Po kjo nuk i bën të keq, kuptomni, nuk po e them unë pse janë trashëgimtarë të LPK-s, por po them kjo është rregull politik. Po edhe sikur të bëhen bashkë ka kuptim. Por e mira është që e ka kuptuar edhe lëvizja vetëvendosje që LDK-ja mund të jetë partneri më serioz i mundshëm për qeverisë me vendin. Sikur që për LDK-n duket sikur ka mbetë partneri ose po provojmë të ndërtojmë një partner serioz vetëvendosjen edhe për qeverisë me vendin. Por a shë LDK si partner serioz vetëvendosjen? Sondazhet do të nxjerrin partitë parë nëse nesër do të mbaheshin zgjedhjet. Besoni që vetëvendosja është një nga partnerët të mundshëm që mund të ecni përpara? Këto janë çështje të vlerësimeve të cilat do t'i bëjmë në situata caktuara kur të bëjmë. Por ju keni vlerësim personal, kuptohet, një deputet do të votuar. Vlerësimi im personal dhe logjika politike thotë që partitë politike në opozitë do duhet të konsolidoheshin edhe për marrjen e pushtetit nesër. Do duhet gjenin shumë pika të përbashkëta për qeverisë me vendin nesër. Prandaj në këtë kontekst mund duket si adresë e parë për një bashkëqeverisje vetëvendosje. Jo domosdoshmërisht, por në logjikën politike dhe rrjedhën politike. S'kan qenë në pushtet e keni fjalën, s'janë provu dhe shihni si subjekt të ri që mund. Pra ju shihni si partner serioz vetëvendosjen të parën e thatë për mundësinë e një krimi të një qeverie. Po unë thash përderisa kur ti je në opozit, logjika politike thotë që ti me partitë politike në opozit të ndërtosh edhe kulturë opozitare apo edhe nesër si partner të mundshëm për qeverisë me vendin. Logjika kështu e thotë. Dhe ne duke e parë dhe lëvizjen e vetëvendosje me evoluimin e saj shumë pozitiv, sepse lëvizja e vetëvendosje ka pas një proces evoluimit saj. Nuk është kjo lëvizja e vetëvendosje e vitit 2007, 2008, 2009, gati pothuajse çdo vit unë shoh një evoluim të saj. A është ky evoluim përmbajtësor? Betet shihet me kohën, por që ka një evoluim, shihet lëvizja e vetëvendosje bën veprime. Çfarë drejtimi, evoluim? Po ne hequr dorën nga metodet e mëhershme, kemi shtuar në protesta apo ka hequr dorë nga mënyrat të dhunshme të bërit protestë. Për shembull, zoti Kurti dje unë sa lexova një postim tha nëse vetëm një ekses i vogël ndodh, atëherë kuptojeni që është ekses i infiltruar nga partitë politike në pushtet. Lëvizja vetëvendosje s'është interesuar më për atë. Që i vjen. Kështu e ka thënë çdo herë se nuk e ka thënë kështu sepse ne shihnim protesta ka thënë që janë patësore, kanë akuzuar çdo herë policinë, dikën tjetër që po megjithatë aktivistë kur arrestoheshin më pas për koktejl molotovi dhe me çanta me koktejl molotovi dinin se janë të vetëvendosur dhe kuptoja ajo. Mbetet shifet çfarë ka menduar. Por edhe në mbrana kuvendit Kosovës, e shohni diskurs tjetër, e shohni çasti tjetër, e shohni gatishmëri për bashkëpunim me LDK-n tjetër, atëherë nuk është për të nënvlerësuar edhe si partner i mundshëm në të ardhmen. Mirë, tek PSD-ja nuk do të rrit fare mundësinë e bashkëpunimit me ta, kemi gjatë 12 deputet janë aty një pjesë e një strukture që ka qenë në vetëvendosje, është larguar nga aty. Vetëvendosja thotë nuk kemi ndarë, por
A mund tjetë edhe kjo e pjesë e evaluimit të vetëvendosjes largimi këtyre njerëzve? Në fakt, mund tjetë edhe ajo. Mund tjetë edhe ajo, edhe ndoshta edhe i ka bërë mirë vetëvendosjes që të ndroj edhe pothuajse për disa gjëra katërcipërisht. Sikur e ka kuptuar që politika në Kosovë që nga e tillë dhe s'mund shkohet pa aleat dhe pa partner strategjik. Dhe duket edhe kjo i ka ndikuar, që duket që qenë ka e mirë. Në fakt, çka ka ndodhur pas ndarjes së lëvizjeve vetëvendosje në raport me LDK-n. Me njerë pas ndarjes së vetëvendosjes ne kishim një parafrim të madh të PSD-s me LDK-n, ndërkohë një pozicion rigjid të vazhdueshëm të vetëvendosjes. Po për një kohë ndodhi një çudi. PSD-ja filloi të largohej, jo që LDK-ja të largonte, filloi të tërhiqej vetë dhe vetëvendosja filloi të ketë parafrime me neve. Nuk e di, nuk e kuptoj akoma pse PSD-ja ka një çështje e tillë. Mund të ketë nga versioni ose nga inata që ka met me ish kolegët e tyre të vetëvendosjes, por që ka një largim të PSD-s nga raporti me LDK-n, kjo është evidente, por edhe me vetëvendosjen. Por tek ne ishin më afër, konsultoheshim, koordinoheshim, tash edhe kur takimet realizohen ka një mosbesim reciprok. Ju e pasë çfarë ndodhi edhe me seancat e fundit kur ne vendosëm që t'i bojkotonim ato. PSD-ja qëndronte, ja bënte quorumin shumicës, kësaj shumicës që ka mbetë, sepse s'ka shumicë parlamentare për të bërë as 61 deputet. Dhe keni ndonjë dyshim për televizit PSD-s ju, zoti Selemani? Ka fraude nga një subjekt që janë në pushtet, ka ndonjë marrëveshje të sheft potenciale apo si e shihni ju? Koha do ta dëshmoj, por që PSD thotë zoti Selemani që janë qëllimshëm duke injoruar. Edhe nga LDK dhe nga vetëvendosja nuk poftohen për mundësinë e këtyre takimeve, sidomos nga vetëvendosja. Po tash nuk e di, po them, ata kanë inate më tepër me lëvizjen e vetëvendosjes dhe ato i shpërfaqin. Në raport me LDK nuk di pse kanë inate, nuk ka arsye, por e shoh një distancim të tyre ndaj LDK-s. Dhe t'ju them të vërtetën, kam filluar të befasohem ku për një periudhë filluan publikisht mirën vetëm me LDK-n ata. Nuk mirëshin me pushtetin, edhe në debate televizive kur ishim, po mirëshin me LDK-n, sa keq ka qeverisi Isa Mustafa. Dhe mu në 2 herë më shdash t'ju të regoj, kryeministri kemi Ramush Haradine, zë kemi Isa Mustafa. Dhe më filloj ndryshuan për një situatë, nuk e di pse, kua do të dëshmoj nëse ata kanë arsye, janë ofruar me pushtetin apo jo, por mënyra logjike e gjërave, të një bashkëpunimin mes partive politike opozitare, diçka të ata kanë ndodhur. Se çka kanë ndodhur, kua ka me dëshmu, por një largim të tyre, jo kërkesë për distancim nga ana jonë, kanë ndodhur. Po pse kanë ndodhur, kua ka me dëshmu? Mirë, një pozicioni i përbashkët me vetëvendosjen është rrëzimi i qeverisë, ju në një takim të dje me grupin parlamentar vendosët që përmes mocionit. Si e keni plan të rrëzoni qeverinë? Si të mbledhen në nënshkrime? Çfarë do të bëni në vazhdim? Në fakt, për neve dje ishin më të rëndësishme këto dy tematika, e para çfarë të bëjmë me platformën politike për dialogun, edhe platformën tjetër për zgjedhje, si mund të shkojmë zgjedhje dhe si të harxojmë këtë qeveri. Dhe normalisht për LDK-n gjithmonë instrumentet kushtetuese janë ato të cilat i kemi në dispozicion. Dhe mocioni i mosbesimit është njëra nga ato. Ne i kemi mbledh deri më tani në nënshkrimet, janë diku mbi 57 nënshkrime, 57-58 përsëri po e them. Po na duhen edhe 3-4 vota. Nuk e kemi sekret ta themi këtë. Për 3-4 vota jemi mangut, sigur që edhe pushteti nuk e di nëse i ka ato vota, sepse në kuvend s'po e dëshmon asnjëherë, por tashti ne jemi në konsultat vazhdueshme me partitë politike të cilat janë në pushtet, e që po e kuptojmë edhe ne që edhe ato janë të pakënaqur me mënyrën si po qeveriset dhe me këtë koalicion qeverises. Ky koalicion, këta të gjithë janë të pakënaqur brenda vetes, këta po i bën bashkë vetëm interesi për pushtet. Domethënë, këta janë ndarë nëpër feudet e tyre, ministritë e tyre, po i quaj figurativisht feude, dhe mbrana feudeve tyre ata janë feudalet e tyre dhe nuk interferojnë njëra tjetrës. Dhe ata po i mban bashkë çaja, në momentin kur fillon pengimi reciprok nëpër feudet e tyre, kjo qeveri bjen. Dhe ne po e shohim. Po i përzej njëra tjetrat, vendimet e marrin secili që është feudin e vet. Secili është kryeministri në feudin e vet, secili është pronar i feudit të vet. Zoti Lima i ministrit e veta, zoti Haradine i ministrit e veta, zoti Pacollit vetat, Lista Sërbet vetat, Boshnjakët vetat, Kadri Veselit vetat. Për 7 kryeministra. Për 7 kryeministra, 8 sa dushtu edhe për sa ministra, sa qindra zëvendës ministra. Dhe tashti këta po funksionojnë përderisa s'po i përzihen njëri tjetrit sepse janë pajtuar parim. Bani çfarë doni në pjesë të juaja, na ju pengojmë sa të mujmë me shty. Kjo po i bën bashk. Po për që janë të pakënaqur me këtë qeverisën, secili në veçanti, kur të rrin me ta, ti e shef që secili thotë
nuk e di dhe sa ka me shku kështu, po ma keq mos bëhat. Vetë po flas për zëvendës kryeministrat, që na i thojnë neve dhe publikisht këtë. Ata ashtu e pa këtë situatë, ne jemi të sigurt që dikush nga këta shumë shpejt, nuk do të pres shumë, do t'i thret arsyes dhe do të thotë prej sotit jam me juve, sepse kjo qeveri nuk guxon të shkojmë. Do të kemi zyrtarisht diçka nisje mbledhjes në shkrimeve është fjala procedurë. Në shkrimet ne i kemi mbledh, 57 në shkrime i kemi mbledh. Janë 57 në shkrime për emocion. Për emocion. Ne po dojmë edhe 4 në shkrime dhe më pas të fillojmë zyrtarisht. Ne nuk po shkojmë, ne nuk po duam që ta shfrytëzojmë këtë instrument vetëm për ta konsumuar, për thonë që e qumë aty dhe s'kaloj kaq, se kjo është sekret publik që opozita ka veç 57 deputet, në situatë të caktuar 58, por jo më shumë, por ne po besojmë që ka ardhur koha ku edhe dikush nga partnerët e koalicionit ka më u bind shumë shpejt që... Mirë, është zonja të interrogova në mesën e shkruesve të sermoni? Nuk e di, më falni, për nuk e di. A mund të llogarisën në votën e saj? Tashti nëse... Edhe si keni pa veprimin e saj realisht? Të papranueshëm. Në 2 situata të papranueshëm, për mendimin tim, edhe në rastin e parë kur kujdesej për themelimin e qeverisë, edhe pse në fund nuk duhej vota e saj, por edhe në momentin e fundit kur vendosi që t'ja bëj kuorumin kësaj qeverie. Pa mundsoj vazhdimin e seancës pastaj me opozitën që ishte prezente. Po, në fakt nuk është vetëm për zonën Rrugova, po kushdo që del jashtë vendimeve të rëndësishme të grupit parlamentar dhe partisë politike, vërtet për mua janë sjellje të papranueshme. Kam thënë disa herë, po them edhe sot, unë mendimin ndryshe brenda një subjekti politik e kuptoj si vlerë. Vendimi ndryshe nuk e kuptoj si vlerë. Vendimi ndryshe më pas është... Mund të jepni ju një mendim ndryshe të sermoni këtë rast, a duhet përjashtohet zotë të Rrugova nga partia? Unë mendoj që duhet respektohet në plotësi statuti i LDK-s. Jo, po pyesa duhet përjashtohet. Kur them... Ju keni një mendim për këtë gjë, e dini, subjektet politike nuk është që bëhet fundi botës se përjashtojnë dikë që nuk i përputhet vendimeve, mbi gjitha po flasim për një figurë që po mundson lëvizjet e juaja si opozitë dhe po mundson ekzistencën e qeverisë. Realisht duhet të reflektojë LDK dhe ta përjashtojë zonën e Rrugova nga partia. Zoti Vidan, kur e thash duhet zbatohet në plotësi statuti i LDK-s, në kuadër të masave të LDK-s, ndaj atyre që nuk respektojnë vendimet e partisë, përfshihet edhe përjashtimi. Edhe unë mendoj jo vetëm ndaj zonës të Rrugova, po ndaj kushdo, ndaj kujtdo, në çfarëdo situate, të cilat po flas për vendime të rëndësishme, nuk po flas për a me kalu një ligj apo jo. Këto janë të rëndësishme apo jo? Po. Sigurisht, kur ti vendosësh për që mund të jesh edhe votë determinuese për themelimin e qeverisë apo jo. Një qeveri tjetër ku jetonës. Dhe nëse ti je votë determinuese për të vendosur që dikush të vazhdojë një proces politik për cilën ti pak vlerëson të dëmshëm, sepse ne po vlerësojmë që pa u kry seanca jonë në të cilën kufijtë e Kosovës nuk janë pazar, asnjë seancë tjetër për neve nuk është e pranueshme. As më pak nëse thirret për tematikën e njëjtë. Dhe ç'ka ti të bësh kuorumin, unë mendoj që është njëra prej temave dhe vendimeve të rëndësishme që partia dhe grupi parlamentar ka marrë. Ka vendosur mos ta respektojë ajo. Vlerësimi im personalisht, unë nuk jam antari kryesisë, kryesia vendos për automatik. Dikush ka kujdes maksimal për shkak të origjinës së zonës Rrugova. Zonës Rrugova. Unë e kam thënë disa herë, po e them edhe sot, filozofia politike, veprat e mëdha të presidentit Rrugova nuk janë domosdoshmërisht gjenetikisht të transmetueshme. Ato janë filozofi politike të cilën kurdo që nesër i pranon, i përqafon, ka drejt tjerët ato me xhelozinë më të madhe. Dhe kjo është mjaftueshëm e arsyeshme për të vepruar mbas statutit, largimin e saj. Unë mendoj që ndaj secilit, jo vetëm ndaj zonës. Mirë, këtë rast po flasim të kuptueshme për zonën Rrugova. Unë ka 6 muaj që kam pas mbledhjet grupit parlamentar, domethënë nuk vjen mbledhjet grupit parlamentar dhe kur vjen në situata ku nuk në fakt në kundërshtim me vendimet e grupit parlamentar. Po them, mirë është se secila parti politike, përfshirë këtu edhe LDK-n, rregulla statutare të cilat i vendosë që respektoj vetë. Më pas, mendoj që në ato momente ne flasim për parti politike. Sermoni nuk e kuptoj plotësisht çfarë ne duke thënë, besoj edhe publiku po e kupton edhe kuptojnë pozitën që je. Mirë, do të ndrojmë pak temë, flasim për listat e veteranëve, si po sheh këtë proces të fryrjes tash të daljes së emrave të rreshëm, disa e gjetën emrin e tyre si të rreshëm, por vërtet kanë qenë në luftë. Çfarë po ndodh si pasysh me këtë proces? Ka tendencë për degradim total kësaj që po shihet deri tash? Kjo është dhurata e turpit që komandantat e luftës na i kanë dhënë neve. Unë mendoj që vlerat e luftës, lufta jonë çlirimtare, do duhet të ishte vlera më sublime e këtij populli. Dhe do duhet të konservohej si vlerë e përgjithshme e këtij populli. Për fatin e keq, ata të cilët mas luftës u thirrën në këto vlera, i privatizuan këto vlera,
po e turprojnë edhe këtë vlerë sublime cilën ne e kemi. Them, po e turprojnë në situatat caktuara, sepse prapë kjo vlerë do të mbetet vlerë e madhe për popullin, vlerë e shenjtë për popullin, vlerë e shenjtë për neve, por për që arrin deri në këtë fazë shkojnë komandantat, sepse kjo s'ka mund të bëhet pa komandantat. Qoftë zonave që kanë shkruar, që kanë dhënë. Po kjo s'ka mund të bëj pa komandantat e brigadave, zonave, deri te komisioni këtu. Domethënë e kemi prish si çdim ta shkatrojmë secilën vlerë tonën për fatin e keq. Është sekret publik më që nuk ka pas më shumë se 13.000-15.000 veteranë në Kosovë. Vazhdojnë numri i tyre të rritet, mbi 40.000 kam rrit tashmë dhe po vazhdojnë të marrin pensione. Unë vërtet po njem keq për popullin tim, që çfarë situate e kemi pru këtë tematikë. A do të ketë rishqim total, rikthim total? Ta them veç një element. Shoqënitë moderne kanë dy kategori të shenjta të cilat i vlerësojnë shoqënitë e tyre. Dhe cilët janë ata? Akademikët dhe veteranët. Akademikët për dijen që përfaqësojnë, kurse veteranët për sakrificën sublime që e kanë bërë. Thuaj mu, a respektohen në Kosovë këto? Sot akademik dhe do shkencë bëhet kushdo, blehet diploma, dhe sot veteran bëhet kushdo, blehet. Madje dhe ish punëtorët e sigurimit shtetënor të Serbisë kanë marrë certifikatat të veteranëve të luftës. Dhe unë them, si shoqëni jemi në krizë të vlerave tona të mirëfillte, prandaj sa më shpejt që ndodh kjo. E para ne si LDK po vlerësojmë që mirë është që ligji të rishikohet edhe një herë. Të henë procese që nga fillimi i rivlerësimit, i rishikimit, i krejt ato, që të mund shpëtojmë ato çka ka mbet për të shpëtu. Për që u degradu, për që e kemi turpnu këtë vlerë tonën sublime, e kemi rrëzu për toke, po të provojmë të arrujmë ato që ka mbet për të rujt, dhe vërtet ata njerëz që meritojnë, jo të marrin 170 euro si lmosh. Po pse të mos më rri pensioni për veteranët e vërtetë edhe 400 euro dhe 500 euro që jetë atyre tjetë dinjitetshme. Kur është në gjendje me marrë një shoferi kryeminist ose një punëtor i sigurimit kryeminist 700 euro, pse mos merr një veteran i luftës vërtet 700 euro ose 500 euro. Por ne kemi degradu deri në atë mos sa që edhe fëmijët buxheti i shtetit s'po dal për atë punë, nuk është ajo. Po s'mund del dhe asnjë buxhet. Shife vidan pak kemi gabuar edhe me përgjithësi me politika sociale në Kosovë. Kemi fillu me mendu që gjithë kontributin tonë si shoqëni që kemi pas luftë me kesherat, me shpërbly. Veteranët meritojnë, s'po themi që s'meritojnë, definitivisht. Familjet e dëshmorëve meritojnë. Po na kanë dalë disa kategori tjera, qoftë ish burgosit politik, qoftë tash mësuesit, qoftë punëtorët e kulturës, punëtorët e shëndetësisë, ish punëtorët e fabrikave që kanë punu, nëse fillon Kosova të jep pensione për gjithë shoqëninë e cila ka qenë në funksion të lirisë Kosovës, unë mendoj që është domi më i madh që i bëhet Kosovës. Mendoj që dhuratën më të madhe që ne si shoqëni e kemi marrë ka qenë liria e Kosovës. Tash duhet i përvishemi punës dhe të mos marrëmi dhurata për atë çfarë kemi bërë në luftë, sepse lufta ka qenë përpjekje për liri dhe lirinë e kemi fituar. Dhe fundit zoti Selmanaj që lidhet me rivarimin e Ahmet Krasniqit kolonelit, sot në Debat Plus do diskutohet për këtë çështje. Ju keni bërë një statut me nisë një shtator në Facebookun tuaj, kur është varosur. Sot çajnë dhe përulën para trupit tënd edhe ata që ngrënë doli kur ti u vrave, por rri qetëse të tillë do të vijë fundi dhe Kosova do e gjej rrugën e idealëve tua dhe shumë herove që ranë për këtë tokë të shejtë ndërdane. Besoni që nuk është dashur të jenë këta njerëz prezent në rivarim, dhe janë këta përgjegjësi zoti Selmanaj që ju pak a shumë i keni bërë? Në fakt përgjegjësi kryesor është shteti shqiptar. Dhe duket sikur përgjegjësi kryesor është ai i cilin kjo Kosovë ka bërë veteran të luftës, ai është Fatos Klosi. Është shefi i sigurimit. Edhe zoti Zoga e përmendi edhe këtu në studio. Sepse jo, pa ai edhe në disa studi televizive në Kosovë fliste me ignorancë dhe fyrje për gjithë përfshirë të zotin Krasniqi. Edhe për njerëz e Ministrisë Mbrojtjes. Vinin disa njerëz me syze, me xhinse, shëtiteshin nëpër Tiranë, po ka harruar që ai ka dhënë urdhën 2 ditë më para se të vritet që ai çarmatoset. Dhe tërprojet e zotit Krasniqit çarmatosen. Pse ndodhi çarmatimi i tij dhe pas vrasjes? Jo, pse ndodhi çarmatimi i tij në një Shqipëni në natë 8 kur i gjithë Shqipëria ka qenë armatosur pas thymit të depove natë 7. Po i madhe i vogël kanë pasur tanka në probor. Sa mos më thon armë. Ati ka pengu pse zoti Krasniqi dhe tërproja e tij e ka një armë, një pistolet. Por unë mendoj që kjo është menduar që atentati të jetë shumë lehtë i realizueshëm dhe prandaj edhe është çarmatos. E tash kush e bëri veteran zotin Klosin? E dim ne shumë mirë. Kush ka pas raport ngushtë me zotin Klosi, ne e dim Kosovë shumë mirë. Unë nuk po them që këta kanë qenë bashkë pjesëmarrës, por po them që janë gëzu
Klosi ndoshta ka mund të planifikoj, siç po thënë ju veprimin, por a urdhër ka ardhur dikun tjetër apo si? Unë mendoj që urdhri ka ardhur në bashkërendim me shumë faktorë të asaj kohe, të cilët i ka penguar para uniteti i faktorëve të rëndësishëm ushtarak dhe politik të Kosovës në atë kohë. Kemi pas një marrëveshje të Oslës, ku ka qenë zoti Krasniqi aty, edhe zoti Adem Demaçi, edhe zoti Bukushi dhe shumë faktorë tjerë, të cilët kanë vlerësuar që duhet bashkohet, kemi një unitet politik dhe ushtarak të Kosovës, diku i ka penguar kjo. Dhe aty që kanë penguar kanë ekzekutuar zotin Krasniqi. Dhe unë kam fol në atë kontekst, por kam fol në një kontekst tjetër, kam fol mënyra se si u rivarros zoti Krasniqi. Unë nuk kam qenë për atë formë të rivarrimit. Me gjithë respektin që mund të kem dhe kam për gjithë dëshmorët e këtij vendi, por zoti Krasniqi është vrarë në qendër Tiranës dhe zoti Qazim Jakupi është mbyt dikun tjetër, krejtësisht dikun tjetër, dhe nuk ka pas të bëj, nuk kanë pas lidhshmërimin njëri tjetrin, dhe unë mendoj që ka qenë dashur të ketë një proces rivarrimit të veçantë të zotit Krasniqi, sepse po flasim për një ish ministër të Republikës Kosovës, po flasim për një general ushtrie, po flasim për një kolonel, dhe si tillë ne ish dashur të kemi një tretment veçantë. Kërkun nuk ka shkruar në dokumentet që qeveria na ka ftuar neve si deputet që po rivarroset ministri mbrojtjes, ish ministri mbrojtjes, po na është thënë koloneli, heroi, kështu. Dhe unë kam shprehim zhgënimin tim, edhe nga ana tjetër nuk ishin të gatshëm, ose sa kam pa unë atë ditë, që askush nga ish qeveria e Republikës Kosovës të asaj kohe, ku zoti Krasniqi ka shërby, s'paku të merrte fjalën në ceremoninë e varrimit, në ceremoninë në teatrin kombëtar. Të flet zoti Thaçi për Ahmet Krasniqin me epitetet larta është më tepër se hipokrizi, sepse shefin e zotit Krasniqi, Ibrahim Rugova në atë kohë, po në atë kohë, zoti Thaçi e quante antikombëtar dhe thoshte që do ta merr përgjigjen e meritum nga populli për veprimet e tij tradhtare ndaj popullit. Dhe tashti, shefi i tij thua ashtu, dhe sot mas 20 vjetë kujtohesh ti, dhe ti thurrish elozhe ishte më tepër se hipokrizi, dhe unë po them, ajo krejt çka duhet tashmë, ka ndodhur çka ka ndodhur, ne duhet të jemi koshient ndaj asaj, por duhet të zbardhim të vërtetën, duhet dim kush i ka vrarë këta njerëz, jo vetë zotin Krasniqi, po të gjithë janë diku afër 20 njerëz që unë mendoj janë kokat më të shurat të kombit shqiptar, e që dikuj duket sikur vetëm për hesape politike kanë vendosur edhe likvidimin e tyre. Zoti Selmani, falenderoj shumë që ishe sonte në Dossier'D në këtë bisedë. Faleminderit për juve, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Ishim me deputetin e LDK-s, drejton Selmanaj, koha për sportin, shpejt me Dukagjini Rudarin. Duke i mbroma, Dardan Çaka, refere, unë e kam qytë që po sundon Superligën thojza duke që është pjesëmarrës në gjitha ndeshjet kryesore dhe po tregon një karakter që i është dashur terrenat e Kosovës apo jo në futboll? Po, Dardan Çaka është njëri prej gjyqtarëve më të ri në Superligën e Kosovës në futboll. Ai sezonin aktual në këto xhirot e para ka ndarë drejtësi në shumë prej takimeve më interesante dhe më me peshë. Kolegu Burim Sejdiu ka zhvilluar një bisedë me gjyqtarin ku ka folur për dëshirën që ai një ditë të ndajë drejtësinë edhe në ndeshje të rëndësishme ndërkombëtare. Është vetëm 26 vjeç, por Dardan Çaka tashmë është një ndër gjyqtarët më të vlerësuar në EPCO Superligën e Kosovës në futboll. Ndonse i ri në moshë, ai është i njohur për autoritetin e tij në fushë. Ushtria si ka nisur të merret me referem tash e 5 vjet, derisa në sezonin aktual ka ndarë drejtësi në disa prej takimeve më të rëndësishme deri më tani. Po rrugtimin si gjyqtar kam nisur para 5 vite e gjysmë. Kam qenë futbollist aktiv, kam qenë pjesë e grup moshave të përfaqësuesës 17 dhe 19 vjeçare. Pastaj kam pasur një vendim dhe duke dashur futbollin shumë, kam vendosur që të jem pjesë e saj. Pastaj kam aplikuar në testet për gjyqtar. Gjatë kohës kam qenë gjyqtar i 4 në Superligë, thuaj se jam ambientuar me Superligën, jam përgatitur për këtë sezon që të debutoj. Kam debutuar vitin e kaluar në ndeshjen gjirën e fundit. Mirë po, këtë sezon jam nga 6 gjiro, 4 gjiro jam deleguar si gjyqtar kryesor. Ai beson se ka nisur ta krijojë autoritetin e dur si gjyqtar, ndërsa zbulon edhe synimin për të ardhmen. Besoj se kam arritur ta shtrij autoritetin edhe në Superligë gradualisht dhe mendoj se është duke shkuar mirë. Po, kjo fillimisht ka qenë një ëndër dhe gradualisht ka filluar të jetë ambicie kryesore. Unë dua të jem sa më mirë në ligën vendore, besoj se kështu nga rezultatet e tilla do të jem
afër hapit për dalë edhe në Evropë, që besoj se viteve të fundit federata, legjenda Fadir Vohri ka bërë shumë për ne, tash edhe presidenti i ri Agim Ademi është shumë i angazhuar për përmirësimin e kushteve tona. Në fund, ai tregoi se sa është e vështirë të jesh gjyqtar futbolli në Kosovë. Besoj më përpara ka qenë më e vështirë, mirë po sot besoj se me inkuadrimin e Kosovës në instancat më të larta, edhe fair play është rritur, gjë që duhet falenderuar edhe klubet edhe lojtarët janë vetëdijsuar jashtë masës. Qa ka llogaritet si njëri ndër gjyqtarët më perspektiv në futbollin kosovar. Synimi i tij karrierës është që në një talë më të afërt të referojë ndeshje ndërkombëtare. Gjiro e 7 vala IPCO Superligës së Kosovës në futbol do të jetë mjaft interesante, sepse përveç 4 takimeve të tjera, na presin edhe 2 derbit më të mëdhenj. Është fjala për derbin e Anamoravës mes Dritës e Gjilanit, si dhe ai kryeqytetit mes Prishtinës e Flamurtarit. Gjiroja e 7 në Superligë zhvillohet në fundjavë, ku nuk mungojnë përballje interesante. Në këtë gjiro do të luhen 2 derbi lokal, ai Gjilanit dhe i kryeqytetit. Derbi më i madh lokal në vendin tonë do të luhet të dielën. Por nga ora 18:45 luhet dueli tjetër mes 2 rivalëve lokal në kryeqytet, ku Prishtina e pret Flamurtarin. Java 7 fillon të premten me 2 përballje. Trepsha 89 luan ndaj Ferezajt, ndërsa Drenica përballet me Ballkanin. Takime këto që nisin nga ora 15:30. Edhe të shtunën luajnë skuadrat e Kreut, ku llapi do të jetë Nikoqeri Kekut, skuadër kjo e cila deri më tani nuk ka arritur të marrë pikë në këtë sezon, ndërsa Feronikeli e pret Lirin në një ndeshje e cila pritet të jetë interesante. Luka Modrić është zgjedhur lojtari më i mirë nga FIFA pas në një ceremoni të organizuar dje nga institucioni më i lartë i futbollit botëror, kurse për ish trajnerin Gianni De Biasi po Çdo të në orën 22:40, mbrëm super spektakl, super diskutim mes Ismet Munishit dhe Bilbil Sokolit. Kështu do të jetë çdo të hënë
në emisionin më të mirë sportiv në vend. Para se të mbyllim titullit kryesor të edicionit të sotëm, protestat vazhdojnë, por ato nuk kanë efekt, flasin njohësit e çështjeve që lidhen me zhvillimet në vend, ata tregojnë se pse protestat nuk po mund të çojnë deri në fund kauzën për çka fillojnë. Mustafa haron sulmet e vetvendosjes. Takohet me Kurtin, 2 orë bisedojnë, tregojnë në Facebook se çfarë kanë biseduar lideri LDK-s dhe ai i vetvendosjes. Ndërkaq kosovari apo qytetari nga Skenderaj ka shpikur një furrë që përdoret me energji solare, ndërkaq thotë që do të shpik edhe gjërat e tjera që mund të ndihmojnë njerëzit në Kosovë që të shpenzojnë më pak rrymë përmes energjisë solare. Në studio kishim drejton Selmanaj, deputet i LDK-s, i cili foli për veteranët, për vrasjen e Mehmet Krstiqit, për të uta Rogovën dhe sjelljet e saj. Zoti Selmanaj tha se e njëjta duhet të përjashtohet nga LDK, ashtu sikur se të gjithë tjerët që sipas tij nuk i bindën statutit dhe marrin vendimet e tjera pavarësisht mendimit ndryshe. Nga sporti folëm për Dardan Çakën, referin i cili